Hadithi dhe kuptimi i tij. Abu Dardau transmeton se profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: ai që bie në salavat për mua 10 herë kur gdhihet dhe 10 herë kur ngryset, atë e përfshin përmjetësimi im. Ky hadith i bekuar na mëson rëndësinë e dërgimit të salavateve për profetin Muhammed sallallahu alaihi wa ali. Ai tregon se salavatet nuk janë vetëm një akt adhurimi verbal, por një lidhje shpirtërore me të dërguarin e Allahut, profetin Muhammed. Salavatet i sjellin besimtarit mirësi në këtë botë dhe shpërblim në botën tjetër. Shefati, ndërmjetësimi i profetit, është një nga dhuratat më të mëdha që Allahu u jep robëve të tij, dhe ky hadith tregon se dërgimi i salavatit është një nga rrugët për të përfituar ndërmjetësimin e profetit Muhammed. Kur njeriu e përmend profetin me respekt dhe me dërgim salavati, ai shpreh dashurinë, mirënjohjen dhe lidhjen me të. Kjo dashuri është pjesë e besimit. Dërgimi i salavateve është një vepër që hap dyert e mëshirës. Në shumë hadithe thuhet se kur dikush dërgon një salavat për profetin Muhammed, Allahu ja kthen atij me 10 fish ato salavat. Hadithi përmend 10 herë në mëngjes dhe 10 herë në mbrëmje. Kjo tregon se edhe veprat e thjeshta, kur bëhen rregullisht, kanë ndikim të madh në zemër dhe në shpërblim. Hadithi na kujton se profeti do të ndërmjetësoj për ummetin e tij në ditën e gjykimit. Ata që mbajnë lidhje të fortë me profetin nëpërmjet salavateve, ndjekjes së sunetit dhe dashurisë, janë më afër kësaj mëshire të veçantë. Përmendja e profetit rrit për kujtimin e Allahut, sepse profeti është udhëzuesi që na çon drejt tij, drejt Allahut. Kur e përmendim profetin, forcohet edhe kujdesi për sunetin e tij, pra për veprën, fjalën dhe miratimin e tij. Ky hadith na mëson se përmendja e profetit me salavate është një derë e madhe mëshire që e afron njeriu me Allahun dhe e bën atë të meritojë shefatin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali në ditën e gjykimit. Salavati është një akt i thjeshtë, por me shpërblim të jashtëzakonshëm. O Allah, bekoje Muhammedin dhe familjen e Muhammedit.